Miq dhe mikesha atë pjesës tretë, mirëmbrëma dhe mirë se vini në këtë lidhje të drejtë për drejtë, në të cilën kam përzgjedhur për të komentuar me formatin radiofonik Live Reactions ndeshjen e vlefshme për ligën e konferencës, atë ku në stadiumin Teodor Proeski të Shkupit, Shkupi vendas pret Levski e Sofjes. Është një ndeshje e cila i përket edhe një rëndësie të veçantë duke par interesin që dy tifozëri të përkatëse kam pasur për në këtë përballje. Është ndeshja e vajtjes ndërsa e kthimit do të luhet në Sofje javën e ardhshme, kështu që nisë me njëherë me leximin e dy formacioneve për Shkupin. Trajneri Qihat Arslan ka përzgjedhur këtë formacion: në port është Iliazi, në mbrojtje Toshevski, Ilieski dhe Piter, në mesin e fushës Timovski, Keven, Dudu, Djene dhe Ričkov, sa dyshja e sunit përbëhet nga Hamidi dhe Sefas. Ndërsa për skuadrën bullgare, 11-ja e përzgjedhur nga trajneri Nikolaj Kostov është kjo: në port Andrejev, në mbrojtje Petris, Dimitrov, Kordoba, Tsunami, në mesin e fushës dyshja Vanderkap dhe Krajev, do të mbështesin treshen Seti, Mitko dhe Welton. Në ndim të sulmuesit të vetëm brazilianit Ricardinho, gjyqtari i ndeshjes është David Fuchsman, i cili është nga Izraeli dhe shumë shpejt pritet të japë vëshëllimin e nisjes kësaj përballjeje që luhet sot në Shkup. Duket edhe flamuri shqiptar tani në ekran, është etnia e ekipit vendas e klubit të Shkupit, shqiptarët e Çajirit, që sot do të mbështesin skuadrën e tyre në kërkim të një rezultati historik në Europë që do t'i ndihmonte gjithashtu të kalonin në turin e ardhshëm kundër një kundërshtari të fortë siç është Levski i Sofjes, 26 herë kampion i Bullgarisë. Ka nisur përballja, ka shkaktuar një ndërhyrje të gabuar tani futbollistët e Shkupit dhe topi është për vendasit që e kanë me kapitenin, ndjesë për skuadrën mike që e kanë tani në zotrim me kapitenin Andrian Krajev, numri 8, i cili e ka marrë topin tani dhe do të përpiqet të nisë shokët e tij në një zbritje. Ndërkohë luhen edhe ndeshjet e tjera të skuadrave tona. Tirana po luan në Stamboll kundër Beşiktaşit, aty ku rezultati shënon 2-0 për ekipin turk. Përfundoi ndërkohë në Çeki përballja Viktoria Pölzen dhe Drita e Gjilanit, me skuadrën shqiptare të Kosovës që arriti të marrë një barazim 0-0 jashtë fuqe, barazim shpresdhënës për javën e ardhshme në ndeshjen e kthimit në Prishtinë. Ndërsa në të njëjtën kohë po luhet edhe përballja duke gjeni Rijeka me skuadrën kroate që po fiton me rezultatin 1-0, tjetër ndërhyrje gabuar e lojtarëve të Shkupit, ai që ka ndërhyrë në dëm të lojtarëve kundërshtar, Kristian Toshevski, i cili deri në fundin e sezonit të shkuar aktivizoi me skuadrën e Tiranës në kampionatin tonë, shpallur dhe kampion në Shqipëri. Toshevski, 29 vjeçari, që tani mban veshur fanellën e Shkupit. Topin e luajnë në qendër të mbrojtjes me anë të Dimitrovit lojtarët e skuadrës mike. 2 minuta loj, 0-0 shënon rezultati dhe shpresojmë që në vazhdim të kemi emocione sportive në mënyrë që ta shijojmë këtë përballje futbollistike sot në Shkup. Topi gjatë përpara në kërkim të brazilianit Ricardinho, përpiqet edhe Welton bashkombasi i tij TV në ndim, por Toshevski ka ndërhyrë me kokë dhe do të kemi një tjetër rivënie me duar nga e majta e sulmit për skuadrën e Levskit të Sofjes që vishet me e gjitha me dverdhë, ndërsa skuadra e Shkupit me blu të erët, dalje jo shumë e sigurt e portierit Artan Iliazi, kapiteni skuadrës, megjithatë arrin ta zotroi topin tani dhe nis shokët e tij skuadrës përpara me kokë. Ndërkohë ka ndërhyrë Dimitrov, gulmon Shkupi me anë të Djenes, i cili e mban topin me sush, ka fuqi fizike lojtari 25 vjeçar nga Senegali, megjithatë u mbasin për një çast kontrollin e topit futbollistët e skuadrës vendase, por largohet me forcë pas Darko Ilieski dhe do të kemi tani një rivënje me duar për skuadrën mike nga krahu i djathtë, ai që do të përpiqet do të jetë numri 2 Jeremy Petri, tezi i cili aktivizohet djathtas në mbrojtje. Kjo rivënje me duar kryet shpejt, ndërhyrje me kokë Mihal Pinter, stovaku i mbrojtjes së Shkupit, megjithatë e humbasin shpejt nga kontrolli topin lojtarët e turkut Qihat Arslan, 53 vjeçari, i cili është edhe trajner i skuadrës së Shkupit. Artan Iliazi, 24 vjeç, portieri i shtatlart, kapiteni i skuadrës së Shkupit, e ka topin në zotrim tani.
Shikojmë levizjen me këmbë të futbolistit të del për para në kërkim të Valid Hamidit, ndërsa e merë topin DNA për shkupin e hapë djathas e kapuar ajo preke, topi dhe e merë tani një brazilian me, do më thënë, me nof karakteristike, Tsunami, është braziliani me numër 6 që aktivizohet në krahun e majt të mbrojtjes të skuadrës Levskit të Sofjes. Tjetër ndërhyrje e gabuar nga futbolistë shkupit dhe do të kemi një goditje të lirë për Levskin. Për para topi në kërkim të Walmarit, delta një me këmbë jashtë zonës e ti portiri Iliazi edhe njëherë tjetër duke e larguar topin hera herës, më pas do hap telefonin për të shikuar edhe rezultatin në lidhje të drejtë për drejtë të skuadrës së Tiranës. Gjithashtu duhet shikojmë edhe si përfundon përballja e Dukagjinit me Rijekën, ndeshje që të paktën kur nisa komentin e përballjes Levski Shkupi Levski ishte 1-0 për kroatët në Prishtinë, ndërsa Tirana po mundet në Stamboll me rezultatin 2-0. Dalje tani nga djatha Jeremy Petris, vjen Harkimi, të shikojmë për Ricardinion me kokë, mundësi e mirë për Levskin për të kaluar përpara. Jashtë ajo gjuajtje me të majtën e Javat Setit, lojtarit nga Maroku i cili aktivizohet në krahët e sulmit, por për fatin e mirë të skuadrës së Shkupit, ai top përfundon jashtë dhe do të ketë vetëm rivënje fundore dhe topit. Do t'i përkas kapitenit Iliazi edhe një tjetër herë. Më e qartë në lojë duket skuadra bulgare, Shkupi përpiqet të organizohet dhe të luajë me topa gjatë nga mbrojtja, por që deri tani nuk ka rezultuar një futboll efikas. Topin e kanë në mbrojtje me anë të Dimitrovit, lojtarët e skuadrës mike. 0-0 vazhdon rezultati, minuta e 7 ndeshjes po luhet, ende asnjë rast i rrezikshëm, rast për të shënuar, megjithatë më shumë ngacmime nga skuadra bulgare të paktën deri tani. Dimitrove që e topin të mundësi mjaft e mirë për Shkupin për të kaluar përpara. Gabon në kontroll 19 vjeçari Plamen Andrejev, por nuk arrin aty të përfitoj maksimalisht Dudu, braziliani i cili ja merr topin. Por më pas me të majtën në pozicion të pjerët me portën e boshatisur, nuk e qonë do të topin e rjetë. Mundësia artë për të kaluar për para, gabim në kontrol të topit nga ana e portierit Andrejev. Nuk përfiton në do të Shkupi, braziliani Dudu me të majtën e qonë mbi traun e portës bulgare. Mundësia artë për skuadrën shqiptare të Qairit për të gjetur golin e përsisë. Por 0-0 vazhdon tani rezultati dhe ka një rivënje fundore për portierin Andrejev për para, fort me kokë, nuk e mbrin dot Tsunami dhe kemi rivënje me duar për Shkupin nga krau i djath i mbrojtjes. 0-0 vazhdon rezultati, ndërsa grafika e transmitimin duk ndimon pasi ka vetëm logon e stacionit që e jep ndeshin, por as minutazh dhe as rezultate. Gjithsesi, duhet jemi në minutën e 9 të ndeshjes me topin që e ka kanë futbolistët e Shkupit në mesin e fushës. Të shikojmë levizjet në vazhdim. Është Mihail Pinter, ai që mundohet të bashkëpunojë tani me DNN, edhe një herë tjetër Slovaku Pinter që mundohet të ndrojë krahun në zonën ku përpiqet Angelçe Timovski, por ndërhyn në braziliani Tsunami, ja merr topin tani Valid Hamidi. Të shikojmë levizjen e sulmuesit të Shkupit, tjetër largim i topit nga ana e futbolistëve të skuadrës mike dhe kemi rivënje me duar për Shkupin. E kanë kaluar 9 minuta lojë, rezultati vazhdon të jetë 0-0, megjithatë ka një zgjim të Shkupit në sekondat e fundit, minutat e fundit dhe për pak mund të kaloni përpara më herët me brazilianin me numër 10 Dudu, 24 vjeçar, i cili nuk përfitoi maksimalisht nga gabimi i portierit mik Andrejev. Rivënje me duar Timovski jep në form Harkimi me duar atë top, përpiqet DNA, por nuk e merr siç duhet topin në zëtrin Mario Ričkov. Përpiqet numri 22 tani të kombinoj me Dudun. Braziliani mundohet të organizoj e shok të tit skuadrës, ndërsa i vjen në ndim edhe Kevin Pashkomba, si i ti shkon topi tani në zonën e Ricardinhos, sulmues i fuqishëm fizikisht i Levskit të Sofjes, ja marrin topin nga kontrolli me anë të Ričkovit dhe përpiqen të dalin për para vendasit, por janë të vëmendshëm në mbrojtje edhe një herë tjetër lojtarët e skuadrës së mike. 52 minutë ndërkohë po luhet në Stamboll, Beşiktaş
0, Beşiktaş 2, Tirana 0, ndjesë ndërsa në Prishtinë Dukagjini Rijeka 0-1 është rezultati aktual. Më herët përfundoi ndeshja në Çeki, Viktoria Plzen drita me skuadrën nga Gjilani që arriti të marrë një barazim jashtë që topi gjatë për para i lojtarëve të Shkupit në kërkim të Renaldo Sefasit, sulmuesit Jamaikani, cili shënoi 4 gola në fitoren 15-0 jashtë fushën dhe Hegelmanit në Lituani në turin e parë, ndërsa është edhe futbolistit e i cili ndoshta do të bazohen shpresat e Shkupit për të marrë rezultat në mbrëmjen e sotme. Ndërhyn Toshevski në rëshkitje, ndërsa mundohet të dalin nga e djatha me antë Timovskit, përpiqet edhe një Shkupi që ka fituar tani një goditje dhe lirë me antë Dudus. Braziliani me numër 10 u mundua të fute në një korridor për të përfituar apsira dhe me pas për të shërbyer për shokët e tij skuadrës. I ka ndërhyrë nga mbrapa dhe rivënje ndjesë goditje lirë për Shkupin. Topi djathas për dhe Timovski mundohet të harkoj, ndërhyrë në mesin e fushës dhe njërë tjetër Djene. Topi për te Richkov mundohet e pason tani për te Walid Hamidi. Të shikojmë lojtarin nga Algjeria me lëvizjet e tij nga e majta mbështetet te Dudu i lirë është në shoku i tij skuadrës. Gjatë është Keven që për qetë edhe një herë tjetër ndërhyjn lojtarët e Levskit tani që e kanë të vështirë të gjejnë hapësira në çastet e fundit, por kanë fituar një goditje të lirë fshëllën gjyqtari e Fuchsmann dhe jep kështu një top për skuadrën bulgare. 0-0, minuta më të mira këto të fundit për ekipin e Shkupit, por pa gjetur dot golin e përsis, një rast ideal që pati me brazilianin Dudu pak më herët. Kristian Dimitrov tani për skuadrën bulgare, mundohet të japë topin e qëndër të Kelian Van de Kap. Më pas është edhe Tsunami, ndërhyn me forcë Darko Jes e qëndër të mbrojtjes dhe kemi këtë top tani të larguar e DNS. Renaldo Sefas, e djeg në shpeci lojtarin kundërshtar, Sefas shumë i shpejt, shkon drejt zonës, por në çastin e fundit i ndërhyn Kristian Dimitrov dhe kemi të shikojmë goditje nga këndi ka dhenë gjyqtari anësor dhe është nga djatha e sulmit një mundësi për skuadrën e Shkupit, zbritje e rrezikshme nga djatha me Renaldo Cefas, 23 vjeçari Jamaikan, topi i ti pasi hyri në zonë u qua drejt flamurit këndit aty ku nga djatha tani do të përpiqet të skuadrën e Shkupit harkim drejt e qëndrës e largë topin edhe njëherë Dimitrov, mbrojtësi më autoritar në këto minuta për skuadrën e Levskit, përpiqet tani Welton nga e majta, braziliani kombinon aty me Tsunamin, tjetër pashkombas, edhe njëherë tjetër përpiqet tani skuadra e Levskit, por me kokë sakt, edhe njëherë tjetër Darko Ilijeski, shtatlarti vendimtar me ndërhyrjet e tij në prapavijën shkupiane, ndërsa përpiqet edhe Toshevski të luaj me kok topin dhe ta kthej në drejtim të portierit Artan Ilyazi, 24 vjeçari i cili zotron topin me duar, kapiteni i skuadrës që ka afër shokun e tij Darko Ilijeski. Me këtë të fundit që qetësi tani do të përpiqet fitoj metra, jo, nuk vendos shu, por jep një top të gjatë përpara në kërkim të Sefasit, por ndërhyra me kokën mbrojtës vendas e largon topin nga zona e rrezikut e merr sërish Shkupi me Tevskin. Ky e kthen tjetër edhe një tjetër herë te portieri Ilyazi. Nga e majta tani është Richkov ai që munduhet ta ushqej aksionin për Shkupin, topi drejt Keven, por ndërhyn sakt edhe një herë tjetër Dimitrov, munduhet të pasoj top për Jeremy Petri, por ka një ndërhyrje të gabuar nga Mario Richkov dhe kështu top do të përkas miqve me antë një goditje dënimi. 13 minuta loj në Todor Proeski Arena. Rezultati është një stadium që ka një kapacitet për 33.011 vendesh. Megjithatë, sot ka një pjesëmarrje të ulët të tifozëve, kryesisht janë
mbështetësit e Shkupit që kanë edhe stadiumin e tyre në qytet, atë të Çajirit në lagjen shqiptare të kryeqytetit Maqedonisë Veriut, por është një stadium i cili nuk është i kualifikuar për të pritur ndeshje europiane. Përpiqet nga krau i Majt Levski me anë të Tsunamit, ka një ndërhyrje të Toshevski dhe kemi rivënje me duar Bulgare, hera herë, si që thashe dhe më përpara, do të hapë live scoring për parë situatën e Tiranës, rezultatin e nën kampionëve të Shqipërisë, që të i pak herët po mundeshin 2-0 në Stambol nga Beşiktaşi, ndërsa në Prishtinë po luhet ndeshja Duka Gjini Rijeka 0-1, të i pak minuta më herët rezultatin. Ndërhyrën me kokë Tsunami, e merë aty vetëm është braziliani Kevin, por prekja e topit ka qenë për të fundit nga ana e tij jashtë del sfera e rumit. Do të kemi kështu një tjetër rivënje me duar për skuadrën e Levskit. Tani edhe më shumë tifozë të Shkupit në mbështetje të lojtarëve të skuadrës së tyre. Me kokë ndërhyn Toshevski, edhe një herë tjetër topi në mesin e fushës, kësa radhe nuk ja del Toshevski të spastroj zonën, niset nga majta skuadra amike me anë të Weltonit, topi ka përfunduar jashtë për para dhe do të kemi një rivënje fundore për 24-vjeçarin Artan Iliazi, futbolistin e Shkupit, kapiteni skuadrës i cili është një lojtar i ri, lojtar shqiptar, ku ka marrë edhe shiritin nga shokët e skuadrës që është besuar dhe është kapiten i skuadrës ti, ka luetur më herët edhe, ose ka qenë radhët e shkëndijesë të Topës, por tani është titular të goditë dënimi për Levskin. 15 minuta loj, 0-0 shënon rezultati. Nëse keni pyetje ose ndërhyrje, mund të shkruani të chatit, do t'ju përgjigjem me kënaqësi. Teksa komentojmë përpalljen Shkupi Levski, minuta e 15 ndeshjes, sapo ka përfunduar, ka nisë 16, rezultati shënon 0-0 nga djathtëra. Përpiqet edhe njëherë tjetër të dalë me Van der Kamp, po ndërhyjnë aty lojtarët e Shkupit që mundohen të kombinojnë tani, por ka prekje topit me dorë nga ana e Dudus, sipas të ndeshjes. Një goditje dënimi për skuadrën mike. Rikthehem koment, është një distancë 22 metra është nga porta e Artan Iliazit, kështu që me shumë mundësi do të kemi një harkim drejt të zonës së Shkupit. Natimi me kokë rrezikshëm. Qendrore nuk pati forcën e mjaftueshme për ta vënë rrezik Artan Iliazin, i cili ndërhyn dhe mundohet të nisë me një top të gjatë përpara tani Ronaldo Cefasin. Nuk e dal dot të Jamaikanin çasin e parë, del me shpejtësi Plamen Andrejev, ta zotroi sferën e rumbullakut dhe hap topin majtas në zonën ku mundohet tani Ti Marokeni, i cili jep një top gjatë për para, fton Ricardinho në këtë aksion në synmues, ndërhyn Toshevski dhe do të kemi rivënje me duar për ekipin e Levskit. 17 minutë po kronometrohet, 0-0, ndërsa edhe një tjetër goditja me kokë e Dimitrovit, por pa probleme, dhe në pozicion Artan Iliazi arriti të zotrojë topin tjetër, pasimi gjatë që shkon në duar të Iliazit që tani munduaj me shokët e skuadrës që ka afre. 61 minutë po luhet në Stambol, Beşiktaş 2, Tirana 0 është rezultati aktual atje, ndërsa ndeshës Duka Gjini të Rijekë, kësi njëti minutash 0-1 shënon rezultati. Dy ditë më herët, Partizani arritit fitoj në Andor ndaj Atletik Klub Deskaldes, ndërsa drita vetëm se më parë, disa minuta më herët, barazojnë Çeki ndaj Viktoria së Pëlzenit. Tjetër rivënje me duar nga e majta e Sulmit për skuadrën e Levskit. E merë topin tani dhe përpiqet të sulmoj se atike për reporten e Iliazit, i cili e shoqëron topin me sy dhe do të kemi kështu një tjetër ore për Shkupin. 0-0 vazhdon në rezultatin, ndërko Blerimi ka shkuar të qadi, përshëndetje të përshëndes dhe unë Blerimin dhe falenderoj për
gjen kohën të bashkohet në këto lidhje të drejtë për drejta, ndërsa kjo rivënje fundore tani kryhet nga Iliazi me topin që shkon gjatë përpara del jashtë. Kemi rivënje me duar për Levskin e Sofjes. Përpara topi në drejtim të Weltonit, ndërhyn Toshevski e ulë më pas Cefas. Mundohet dal nga djathta sulmuesi 23 vjeçar, por ka prekur topin ai për herë fundit, sipas vendimit të gjyqtarit anësor dhe topi do t'i përkasë me një rivënje me duar. Skuadrës së Levskit ka hyrë në një minutazh ndeshja tani ku nuk ka çmime, në një kohë kur të dyja skuadrat nuk po e shton një marsh më shumë për të parë për nga portat kundështare, ndërsa Shkupi del tani me Angel Çetimov përpara. Tjetër topi larguar nga ana e mbrojtësit e Levskit, devijim i Timovskit dhe kemi rivënje anësore e shumë tanë vetëm në minutat e fundit lojës. Në të njëtën zonë, topi gjatë për para, me kokë ndërhyn në Dimitrov qasin e parë, vjen ta ndimoj dhe Jeremy Petris. Ka shqetësimin e Mario Ričkovit, devijimi i këtij fundit bën që topit përfundoi jashtë edhe një herë tjetër për radhës rivënje me duar. 20 minuta loj, po vazhdojnë me rezultatin e njëjtë atë të fillimit të ndeshjes 0-0. Top për para, tjetër pasimi gjatë, tjetër largim me kokë nga ana e mbrojtësit të Levskit. Është ritëm i ullë tani, cilësia gjithashtu është pak e dobët, jo më e mira e mundshme për një ndeshje në cilën mendoj se cilësia e kundështarëve të paktën do të ishte më e lartë. Megjithatë, të shpresojmë që Shkupi të ketë durimin dhe vëmendjen e duhur për ta goditur në çaste kur përqendrimi i Levskit të jetë ndoshta më i ulur. Jeremy Petris e ullë në zonën e Dimitrovit, këj kombinon me Jose Cordobon për para lojtarin nga Panamaja, ndërhyrje me kokë edhe Mihail Pinter, që ndërmbrojtësi nga Slovakia e qon topin në drejtim të për pasimet të shumëta të pasakta. Iljeski ndërhyrën me kokë, mundohet e njerë tjetër Hamidi Dudu e ushqen aksionin, të shikojmë nëse ka pasu një ndërhyrët gabuar, ndërsa gjyqtari ndeshjes bën me thirrje mjekve të skuadrës të Shkupit të vinë për dhe në ndihmën e dur Valid Hamidit, lojtarit nga Algjeria i cili ka mbetur i dëmtuar në një përplasje pak më herët. Nuk ka dhënë goditje të lirë kryesori Fuchsmann, por ka parë situatën e Hamidit dhe kështu ka thritur nga stoli mjekët e skuadrës së Shkupit për të parë gjendjen e sulmuesit dhe mundësinë e tij për të vazhduar apo jo më tej lojën. Gjejnë kohë futbollistët tani për t'u freskuar, shkojnë pranë stolave përkatës dhe pas pak do të rinisë futbolli i luajtur. Me shumë mundësi do të kemi një top të diskutueshëm për lojtarët e Levskit, ndërsa ka ndodhur diçka interesante. Njërit prej pjesëtarëve të stafit mjekësor të Shkupit i ka plasur qesje hakullit në fushë, kështu pak domethënë për ta pastruar atë zonë, ndërsa edhe terreni i stadiumit të Teodor Proeshki nuk është në kushtet më të mira të mundshme, por që gjithsesi të shikojmë për shtatin e lojtarëve në minutat në vazhdim në këto 23 luajtur të luajtura deri tani. Rastin më të hartë ka pasur skuadra e Shkupit ku përpoqë Dudu të përfitonte nga një gabim individual i Andrejevit, portierit të skuadrës së Levskit, por pa mundur dot braziliani me numër 10 me të majtën e tij ta çonte topin drejt portës. Joni pak i pjerët dhe goditja me të majtën përfundoi mbi tra. Iliazi e lë topin te Toshevski. Toshevski tani nis me një pasim të gjatë pikën e referimit në sulm me Renaldo Cefasin, por ky i fundit nuk e kontrollon siç duhet topin e parë dhe Levski mundohet tani të dalë nga e majta me Ricardinion. Ndërhyn Darko Iljeski. Pasimi i tij i gjatë përpara është i gabuar dhe do të kemi një rivënje me duar për skuadrën e Levskit. Është rivënja me duar, domethënë dhe opa, ansorja është edhe dukuria më e shpesht në këtë gjysmë të pjesës së parë që ka kaluar deri tani dhe kjo është shenjë e nivelit ulët futbolit të treguar. Me gjithë është e tillë kjo lojë, jo gjithmonë ka raste për
Gare, dhe me shpirt lart gare, kemi edhe çaste të tilla ku duhet të përshtatemi dhe ne të shikojmë dhe të mundohemi domethënë të shijojmë maksimumin e shfaqjes sportive që kemi përpara syve. Ka pasur një dalje të rrezikshme tani të skuadrës së Levski të Sofjes, por është vënë pozicion të parregull Ricardinho çastin e marrjes së topit. Topi për Iliazin, nis loja, rivënje tjetër me duar kësaj radhe për skuadrën e Shkupit. Pran topit shkon Cristian Toshevski, numri 5 i skuadrës, ish lojtari i Tiranës në kampionatin ton. Përpara mundohet Jay Kevin, ndërhyn lojtarët e Levskit, më pas Iliazi edhe një herë tjetër me një top gjatë përpara. Në një zonë nuk ndodhet askush prej shokëve të tij të skuadrës. Mundohet tani me anë të Jose Cordobës, skuadra e Levskit, por ndërhyn për një çast aty Richkov nga e majta. Mundohet edhe Hamidi tu vinë në ndihmë shokëve të skuadrës, ka një ndërhyrje nga ana e Tsunamit dhe kështu rivënja me duar do t'i përkase tjetër skuadrës vendase me anë të Richkovit nga e majta. Të shikojmë numri 22 se cilin shok të ekipit do të gjetë lirë. Dudu e ndalë në qasin e parë, përpiqet edhe Hamidi i ri afër, mundohet Richkov me levizje teknike pranë vijës anësore, i ndërhyrë Petris më pas, por vjen edhe Hamidi, ndërsa Shkupi ka fituar kështu një goditje të lirë, është ky vendimi i gjyqtarit, si bën me shenjë për nga porta e Levskit dhe janë lojtarët e Shkupit, shtat lartë të mbrojtjes që gjithashtu afrohen në drejtim të zonës kundërshtare për të përfituar, shpresojmë maksimalisht, në këtë mundësi që do t'i jepet ekipit të Qihat Arslanit, 53 vjeçarit turk që drejton në skuadrën shkupiane në Stol. Pritet fshirja e gjyqtarit dhe harkimi i Dudus, prandaj ka gabuar Dudu në çastin kur ju dha ai rast për të shënuar, pasi ishte me të majtën në këmbën e tij. Jo të para përqyre, niset të braziliani, harkon me djathën në qëndër, me kokë, ndërhyn për një qast aty Asen në Mitkovi, cili vjen në ndim të mbrojtjes, largohet më pas nga futbolist e Levskit a i top, dhe e merë në zutrim portieri Artani Ljazi, leviz me topi në këmbë, kapiteni i skuadrës, u bën me shenjë shokve të nisë për para i lirë nga e djatha është Toshevski, nuk shkon pasimi i Ljazit, topi gjatë për para në zonën e cefasit, i cili e ka të pamundur për centimetrat e ti, dhe më tënë për fizikun që ka të luftoj në ajer me mbrojtësit e skuadrës e Levskit, që që duhet të ullet pak numri i pasimeve të gjata dhe të larta për repartin e sulmit, ndërsa kemi goditje nga këndi, jo, është rivënje me duar për skuadrën e Shkupit nga e djatha, mundësi e rrezikshme, arkim në qëndër për askënd e i pasimi senegalezit, DNA kalon krejt pasyrën e zonës, përfundon nga krau tjetër i fushës dhe du të kemi rivënje me duar Jeremy Petri, është francezi, cili e fshin topin me fanel dhe du të 4 minuta loj në Todor Proeski, Shkupit 0, Levski 0, me skuadrën shqiptare të Çairit që ka pasur mund mirë për të shënuar me brazilianin Dudu, por pa mundur do të gjejë kuadratin e boshatisur. E merë tani DNA topin, mundohet të japë një pasim për Dudu, ky nis në shpejtësi cefasin, i ndërhyn për një çast aty Cordoba dhe do të kemi goditje nga krau i djathtë i sulmit. Tjetër mundësi për Shkupin kur e ka në shpejtësi poshtë topin cefas, shkakton probleme për kundërshtarët, por është një lojtar që nuk ka lojën ajër si armën e tij më të fortë, pasi është një futbollist shtatë shkurtër. Të shikojmë tani këtë mundësi me harkim nga krau i djathtë. Përpjekjet e Shkupit për të gjetur golin e përsisë, se vjen harkimi në qendër. Të shikojmë me kokë çfarë mundësie ka ndërhyrë Plamen Andrejev, mundësi e artë për skuadrën e Shkupit. Goditja aty me kokë Mihal Pinter, me gjithë të vazhdojnë aksioni, kësa radhe Del Andrejev dhe e zotron topin, çfarë mundësie për Shkupin për të kaluar për para, kam betur i dëmtuar ndërkohë njëri prej mbrojtësve të skuadrës, por çfarë mundësie për të kaluar për para për Shkupin në minutën e 28 të ndeshjes, pas një këndore nga e djatha me kokë Pinter u për të gjente rjetën e skuadrës e Levskit, por në pozicion u vendosë Plamen Andrejev,
duke e shkaktuar, duke e ruajtur kështu portën e tij të paprekur, reagimi i mirë i portierit Mik, ndërsa mundësia art për Shkupin për të kaluar para vazhdon Tirana të jetë me të njëjtin rezultat në përballjen kundër Beşiktaşit, 2-0 kryesojnë turqit në Stamboll, ndërsa minuta e 73 në Prishtinë, Dukagjini 0, Rijeka 0. Minuta e 62, shikoj që skuadra e Armen Dallkut luan me një lojtar më pak. Përveç futbolistit Petrit që ka mbetur i dëmtuar, shikoj edhe një nga lojtarët e Shkupit që ka pasur probleme. Ndërsa topi do t'i rikthehet në zotrim edhe njëherë tjetër futbollistit Levskit pas kësaj ndërprerje për dëmtim të dy futbollistëve në fushën e blerë. Sa shikoj është edhe Ilieski për skuadrën e Shkupit, ai që ka hapësuar një goditje në pjesën e buzës së sipërme. Pa problem për skënd prej lojtarve, rinis loja me topin e zotrim e ka tani Andrejev, gjysmore e loj, 0-0 shënon rezultati, Shkupi u mundua të kalon të nëpërsi kunder Levskit, por pa mundur do të gjej rrug në rjetës Kristian Dimitrov. Topi gjatë për para në kërkim të Ricardinho, si cili ka një pasim dhe gjen golin e përsis skuadra e Levskit. Një gjuajtje e cila shkoj huq e brazilianit Ricardinho erdi me shpejtësi Welton aty për të gjetur golin e përsis Shkupi 0 Levski 1, një munges vëmëndjeje e mbrojtjes Shkupit aty ku arritit përfitoj në mënyrën më të mirë të mundshme skuadra bulgare. Welton, brazilianit me numër 17, është lojtari që i kalon për para në rastin që ju dha. Festojnë në poshtë tifozve të tyre, një tjetër topi gjatë nga mbrojtja, nuk e largon si duhet të Pinter, i cili ka mbetur i shtrirë në tokë, një goditje e Ricardinhos, topi gjatë, do më thënë, që i ngec dhe shkon form pasimi për Weltonin dhe e pabesueshme, për para, kalon skuadra e Levskin, e Levskit mundësit më të mirë dhe i tani ka pasur Shkupi për shënim, por që futbolli është lojë episodesh dhe në këtë qast fatin me vete e patën lojtarët e skuadrës bulgare që sot kanë edhe një mbështetje të konsiderueshme në tribuna nga tifosët e tyre të ardhur nga Sofia. Ka pasur edhe një vones pothuajse për një minutë tani në qasin kur po festohet goli e përsisë nga lojtarët e skuadrës bulgare dhe loja do të rinisë edhe njëherë tjetër nga qendra me skuadrën e Shkupit që e ka në zotrim Toshevski për para. E largojnë topin e njërë tjetër bulgarët, më pas mundohet me Timovskin formacioni i Arslanit, por janë lojtarët e Levskit që e marrin në zotrim dhe mundohet të dalin nga e majta. Ka një rivëni me duar që do t'i përkas Shkupit në këto qaste nga e djatha. Të shikojmë levizjen e Timovskit, i cili mundohet të marrë kraun, por i ndërhyn për një qast tsunami braziliani i mbrojtjes. Ndërko është Hamidi, topi për te Dudu, e hapë lojen edhe Keven më majtas, përpichet edhe njërë tjetër Pinter, ndërko dalje mjaftë e mirë e Kevenit, ka një ndërhyrje të gabuar nga ana e lojtarëve të Levskit, edhe ca përplasje në mesin e fushës të futbolistëve të dy ekipeve, dhe ndoshta do të kemi edhe kartonat e parë të verdhë që dalin nga xhepat e gjyqtarit Fuksman në këtë përballje për këtë lëvizje të mirë teknike të Kevenit, i cili më pas u ndal nga braziliani Ricardinho. Është bashkëmbasi i Keven që shkon ta shtyjë Ricardinho, por kanë ardhur dhe futbolistë të tjerë të cilët janë bërë pjesë e kësaj rrëmuje, le të themi. 33 minutë, Shkupi 0 Levski 1, golin e përsisë për skuadrën mike e ka gjetur braziliani Welton, një aksion ku u treguaj pa vëmendje që Pinter, i cili vetëm 2 minuta më herët kishte mundësi të artë për të kaluar Shkupin për para, kaluan brazilianët Ricardinho dhe Welton në një pozicion të favorshëm për të shërbyer njëri tjetrit dhe Welton e përcoli topin
pas shpinës së Artan Iliazit. Duke gjeni 0 rijeka 1 është komenti i Blerimit, aq e lashtë dhe shpar, ndërsa Tirana në herën e fundit që kontrollova ishte duke u mundur 2-0 në Stamboll përball Beşiktaşit. Ju kërkoj të reagoni me nga një like, me nga një pëlqim të kjo video, nëse po ju duket interesant komenti i ndeshjes Shkupi Levski, 0-1 kryeson ekipi bulgar në Shkup, ndërsa ka një mundësi tani skuadra vendase me një goditë dënimi, opcion ballor, distanca është e largët, por do të kemi ndoshta një harkim. Jo, është goditje e Pinterit, e ndalin lojtarët e Levskit që munduan të dalin tani me Jeremy Petri, se mjaft mirë numri 2 shkon në një pozicion qendror shumë i shpejtë, mund vërë në rrezik Iliazin në tokë. Iliazi ngjitur me shtyllën e majtë të pingule, por jashtë kuadratit shkon e i top. Frymarrje kupin me Iliazin që nis me një herë lojën me një top të gjatë, qon nga krahu i majta të pasim, nuk del si duhet Mario Ričkov, jashtë dhe do të kemi një rivënje me duar për skuadrën e Levskit. Bulgarët të kryesojnë në këto 35 minuta loj, ndërsa edhe njërë tjetër përsëritet goditja e Jeremy Petri, i cili shkoj drejt qendrës, u përpoj që të befasonte goditin nga distanca Iliazin, por jashtë ai topi goditur për mbrojtësit të djathtë. Walid Hamidi e lën topin majta sani për të Ričkov, mundohet të marë pjesë në aksion edhe Cefas shumë largë portës kundështare, topi për plaset në pjesë në krajërorit, jashtë dhëtë kemi rivëni me duar nga kraju dhe atë imbrojtjes për Jeremy Petri. Hajde Shkupi, luani me zemër, është thirja e tifozve vendas, shqiptarëve të Çajirit që mbërë e ekipin e Shkupit. Deri tani Shkupi ka bërë një paraqitje relativisht mirë për nivelin e lojës, por nuk ka mundur dot të gjej golin e epërsis, e largon topin Ilieskin nga mbrojtja. Nuk është i vendosur mirë e Pinter, i cili bën të dyti nga bim në pak minuta, por topi i prekur nga Ricardinho në këtë qast të përfundon një ashtë dhe do të kemi rivënje me duar për skuadrën Shkupit. Edhe njërë tjetër mundohet Ričkov në qëndër për Duduna i top, ndërsa largohet me forcë nga futbolistët e skuadrës Levskit në drejtim të Artan Iliazit, por kemi një goditje dënimi të dhënë më herët nga gjyqtarët e ndeshjes. 80 minutë Beşiktaş 2 Tirana 0, 81 minut Dukagjini 0, Rijeka 1, ndërsa në ndeshjen ton 37 po luhet me Shkupin që po mundet nga Levski i Sofjes me rezultatin 1-0. Autori golit është Welton në minutën 31 me karton të verdhë, është ndëshkuar Kevin, lojtari brazilian i mesit fushës së Shkupit, ndërsa po me Levskit Shkupi e ka topin tani nga djatha, mundohet me Timovskin, vjen arkimin qëndër, e largon pa problem Tsunami. Edhe njërë tjetër përpichet me anë të Weltonit skuadra mike, jashtë shkona i top dhe do të kemi një tjetër rivënje me duar për Bulgarët. Po përpichet tani ta fitojnë edhe një sekundë vogël, do më thënë me cale vizje këshu taktike, duke mbajtë pak topin afër, duke përpjekur të afonojnë lojën, bëjnë si kur janë dëmtuar, të shikojnë do një palk putës që duen lidhur, por e merë topin sërish, Shkupi me anë të DNA, e shkon në drejtim të Cefasit, të Jamaikani, përpichet të hyjë drejt zonës, por në qasin e fundit ka pasur një devijim të topit nga ana, e lojtarit Kellyan van der Kap, holandezit, nuk i ka lënë hapësira Jamaikanit të sulmit të Shkupit për të shkuarit Portos dhe për të goditur ndoshta kuadratin e Plamen Andrejevit nga djatha. Sërish një këndore për Shkupin, janë goditje nga të cilat skuadra e Arslanit e shfaqur e rrezikshme, por pa mundur do të gjej ende rrugën e rjedhës. 38 minuta loj, Shkupi 0, Levski 1 në Todor Proevski Arena. Ričkov, top pa adres për para, kemi një tjetër devijim dhe ka rivëni me duar nga krahu i djathtë për skuadrën e Levskit. Tjetër vonesë e vogël do më thënë, por më në fund Jeremy Petri vendosë ta kthej topin në drejtim të Dimitrovit. Ky te portieri Plamen Andrejev nga një mungesë vëmendje e mbrojtësit të katërkëndshit u përpoq Dudu të gjente kuadrat
dhe në fillimin e ndeshjes, por pa mundur do të tregohet i sakt me të majtën e ti, duke e quar topin mbi tra mundësi për Levskin tani, nga djatha me Petri. Ky pashpunon me numri 27 Mitkov, edhe njërë tjetër djathas për të Petri, ka ndërhyrje në Ritshkovit, Petri një nga lojtarët më aktiv në këtë pjesë parë për skuadrën e Levskit, pasimi i tij përfundon jashtë dhe do të kemi rivënje fundore për Artan Iliazin shkon topi. Toshevski e ka në zotrim, e lë për të Ilieski, ky e jep gjatë për para, duhet të ndalë shkupit të luzi me këto topa dhe gjatë, do më thënë se nuk janë fare rezultativ, ka mundësin për të avon rezik kundështarën me një loj tjetër loje, pasi cilësit duke, do më thënë që i ka në dispozicion, po me topa gjatë me sulmus është atë shkurtër për para, nuk është do më thënë taktik normale për këtë loj niveli edhe për futbolin profesionistë, duke me sytë lirë që e ka të pamundur Sefas të kap topat që i vinë nga thellësia e mbrojtjes, pasi kundështarët i ka të paktën 8 ose 10 cm më të gjatë se veten. Ndërhyn Ritshkov në drejtim të DNS, shkon e top, vjen edhe Ilieski të ndihmojë shokët e repart mesit fushës, por gjithsesi topi përfundon në zotrim të skuadrës së Levskit. Ndërkohë shikojë te çati që ka shënuar Tirana, të shikojmë rezultatin, në ndrimin e rezultatit, nëse ka një të tillë, Beşiktaş Tirana 2-1, ka gol, është Kaina, ai që ka shënuar pas një pasimi të Rimal Haxhiu. Ky do të ishte një rezultat shumë i mirë për Tiranën në një fushë të vështirë si ajo e Beşiktaşit, dhe në Stamboll rezultati që në të minutën 84, Beşiktaş 2, Tirana 1, ka shkurtuar diferencat të braziliani Kaina, i cili ka përfituar të pak të nga live score që hapa tani nga një pasim i Rimal Haxhiut, ndërsa Dugagjini po mundet të 0-1 nga Rijeka, Tirana e cila i ka rezistuar Beşiktaşit dhe ka shkurtuar diferencat, të shikojmë se si të përfundoj kjo përballje, ndërsa kthehemi në komentin e ndeshjes Shkupi Levski i Sofjes, 0-1 vazhdon rezultati, ka një goditje të lirë në mesin e fushës tani Bugarët. Shumë ndërprerje në këtë pjesë të parë, nuk kanë qenë gjata, por që gjithsesi kanë ndikuar në ritmin e lojës. Disa herë është detyruar gjyqtari i ndeshjes të fshëllojë, të tërheqë vëmendjen lojtarëve në fushën e blerët. Ka pasur një përplasje më herët lojtarëve, por gjithçka u zgjidh shpejt me nga një dverdhë për secilin ekip. Shikojmë tani këtë mundësi të Levskit. E 42 minutë po kronometrohet, e vjen Harkimi në qëndër me kokë, ka pasur një devijim aty në hyrje të zonës, jashtë shkon e top, ishte numri 8 kapiteni i skuadrës kundështare Andrian Krajev. Iliazi tani e qon topin për Toshevski, tjetër pasimi gjatë për para pa adres, e çuditshme do më thënë se si nuk ka orientime me lojtarëve, mos pa bën më këtë gest, pasi po u kushton energji futbolistëve të repartit të sulmues. Përpiqet Welton dal nga e majta, i ndërhyn aty Timos Toshevskin, në prekja fundit ka qenë lojtarëve të Shkupit dhe ka rivënje me duar për Levskin e Sofjes. Për para tani topi për Ilieski, ky e qon në zonën e Mihal Pinterit. Slovaku fton në Ritshkovin nga e majta, tani mundohet edhe njërë tjetër në shpeci Sefas, e mban brenda vijës kufizuese, se është lojtar me veti të mira, teknike numri 29, 23 vjeçar nga Jamaika, por pasimi i tij në mesin e fushës nuk shfrytëzohet nga shokët e skuadrës, të cilët e humbin në kontrollin tjetër, por është DNA i cili mundohet të luaj me Toshevskin tjetër, topi gjatë për para në zonën ku e merë vetëm për një qasë Valid Hamidi. Mundohet tani Dudu, brazilianit të lëviz me 4 kundështarve, të cilët ja marrin topin, dhe mundohet të dalin tani nga e majta edhe njërë tjetër me Ricardinion. Toshevski e kthen topin për te portieri Iliazi, por gjyqtari i ndeshjes me sa duket ka fërshëlluar më herët për dhën një goditje dënimi për ekipin e Shkupit. Por luhet loja tani në gjysmë fushën e Levskit, ka qenë një ndërhyrje ndaj brazilianit Dudu, ajo e cila është gjykuar si e parregullt nga kryesori Fuchsmann. Por është, qikojmë,
Ai ka humbur sërish topi Shkupit dhe e merë në zotrim edhe njërë tjetër ekipi bulgar me anë të Jose Cordobos. Jashtë ai pasim i qendër mbrojtësit nga Panama, 87 minuta loj 2-1 kryeson Beşiktaşi ndaj Tiranës, ndërsa Dukagjini Rijeka minuta 88. 0-1 është rezultati. Në ndeshjen tonë edhe 2 minuta nga përfundimi i kohës së rregullt, Levski i Sofjes po kryeson 1-0 kundër Shkupit me golin e shënuar nga braziliani Welton, një gol i cili erdhi në çast kur Shkupi po synonte të shihte për nga porta kundërshtare, por futbolli është i tillë dhe episodi shkoi për ekipin bulgar. Një lojë karakterizuar nga shumë pasimet gabuara, pa qartësi, topat gjatë të dhënë shpeshherë pa adresë, ndërsa rezultati vazhdon të jetë 0-1. Po lexoj edhe komentet që kanë ardhur te chati, ndërkohë e merr topin Dudu, është i gabuar. Ua edhe pasimi i brazilianit, ndërhyjn Ilieski, më pas përpiqet edhe Kevin. Tani e merr nga krahu i djathtë Welton, i cili me se duket ka ndruar krah me Xhavat Setin, por ndërhyra në rrëshkitje e Mario Ričkovit bën që topit përfundoi jashtë. Do të kemi një rivënje me duar për ekipin e Levskit. E fundit minutë, sekondat e fundit pjesës parë po luan, sigurisht. Sa shtes, 3 minuta shtes janë dhënë nga gjyqtari i 4 të këti i takimi, shtesat të cilat ka njësur rezultati, vazhdojnë tjeta i 0-1 i ndryshuar nga goli i brazilianit Welton, të cilit i ndërhyjnë tani me sakci lojtarët vendas të merë Kevin topin. E merë Dudu më pas mundohet në një far format shërbe për DNN, ja delën, dërsa është Toshevski që ka mundësin për të marrë kraun, nuk e bën diçka të tillë. Tjetër topi gjatë për para në zonën e Sefasit, i cile ka kaluar për tjerën, qon topi drejt kuadrati dhe ka gjetur golin e barazimit skuadra e Shkupit. Jo, nuk është këshu si pas gjyqtarit Fuksman, sa e çuditshme. Topi u duk me sytë lirë që ka kaluar vjen fatale, por për gjyqtarin nuk është kështu. Vazhdon tjetë i pandryshuar rezultatit 0-1 për Shkupi, një mundësi e artë me Ronaldo Sefasin, për topi i goditur mbi portierin në formë parabole nga sulmuesi Jamaikan. Me sa duket për gjyqtarin kryesor nuk e ka kaluar vijën fatale dhe kështu nuk ka gol për Shkupin. Mundësi e artë për të gjetur parazimin, vazhdon Shkupi të këmbun nga djasa. Përpiqet Kevin, i cili mundohet të bashkëpunoj me TNN, edhe Toshevski është ngjitur ca metra më lartë për ndihmuar shokët e tij që po përpiqen për të gjetur golin e barazimit. Ilieski kombinon me Pintar. Edhe një herë tjetër Ilieski, i cili tani mbështetet te Diene. Senegalezi jep një top në zonën e Ronaldo Sefasit, por nuk është rosur mua si Jamaikan dhe e ka të pamundur tani për ta mbërritur atë pasim. Shikojmë edhe njëherë rastin e më përparshëm ku me një prekje të ëmbël e kaloi portierin kundërshtar, ndërsa në vijë fatale Christian Dimitrov, spektakolar në ndërhyrje, nuk e lë topin ta kaloi vijën fatale. Me sa duket edhe kronometri i gjyqtarit ose i çipi që tregon nëse topi e ka kaluar apo jo vijën, nuk ka bër pipi për fatin e keq Shkupit. Nuk ka gol për vendasit. 0-1 vazhdon rezultati, po hap edhe një herë live scoring për të parë situatën në ndeshjen e Tiranës, ndërsa janë shtuar emocionet në minutat e fundit të përballes son Shkupi Levski i Sofjes, kryesojnë futbollistët e skuadrës bullgare me rezultat. Rezultati me 0 në Shkup, e treta minutë shtes nga tre tilla dhëna nga gjyqtari i ndeshjes, po luhet tani Beşiktaş Tirana 2-1, është minuta e parë shtes në Stamboll, ndër Dukagjinit e Rijekës në minutën e tretë shtes të pjesës dytë, po luhet me rezultatin 0-1. Mundohet të Dudu e ullë topin për një qaf të Hamidi. Pase përpiqet edhe Kevin, nga djatha e mbështet aksionin Timovski. Mundohet edhe njërë tjetër të kombinoj me brazilianin Mëngjarash, i cili përpiqet, por pa e mbajtur do të topin më pas Hamidi brenda
fushës së blerë dhe ka arrivën me duar për skuadrën e Levskit. Kam përfunduar 3 minuta të shtesë të dhëna nga gjyqtarët të ndeshjes, por ka edhe një 30 sekondë tjetër më sa duket të lënë pas një vonese për dëmtim të Dimitrovit, futbolistit të qendrës së mbrojtjes që kreu një mrekulli sportive ku në vi fatale arriti ta ndalë topin që po shkonte drejt rrjetës me goditjen e Renaldo Sefasit. Përfundon pjesa e parë miq dhe miqisha të pjesës së tretë, Shkupi 0 Levski i Sofjes 1, është ky rezultati i 45 minutave të parë, dy mundësi mjaft mira me anë të Dudus dhe Pinterit për të gjetur golin e përgjithshëm për Shkupin, ndëshkohen në një rast të mungesës mendje nga ana e brazilianit Welton, i cili shënoi për Levskin, ndërsa mundësia art barazimi me Renaldo Sefasin, jamaikanin që e ka përcjellur portierin kundërshtar me një prekje në formë parabole kur topi po shkonte drejt kuadratit të portës bullgare, aty ndërhyri Cristian Dimitrov në vi fatale, duke e ruajtur rrjetën e paprekur. Unë do të marr një pushim të shkurtër dhe do të rikthehem pas pak me komentin e pjesës së dytë. Shpresoj që edhe ju të spaviteni dhe të kemi sa më shumë emocione në vazhdim, duke uruar një pushim të shkurtër të këndshëm. Po kthehem pas disa minutash.
Miqë dhe miqesha të pjesës tretë, rikthehem në koment për balja e Shkupit, ajo mes vendasve të nga Qihat Arslan dhe Levski të Sofjes, përfundoi 0-1 në 45 minutën e parë, ku arriti të shënonte me anë të brazilianit Welton kuadra amike, duke gjetur golin e përsisë në një çast kur Shkupi po përpiqej të shënonte, ku Shkupi shikonte nga porta kundërshtare dhe ku Shkupi kishte mundësitë e veta për të kaluar përpara u ndëshkua nga një gabim individual në mbrojtje dhe më pas Ricardinho, braziliani i majës së sulmit të skuadrës së Levskit, në një gjuajtje në formë goditjeje e çon në qendër aty ku Welton përfitoi maksimalisht duke e përplasur si mjaft mira për Shkupin për të shënuar. Një herë ishte braziliani Dudu në fillimin e ndeshjes. Gabimi i portierit Andrejev të Miqve, ndërsa ky lojtar nuk arriti me të majtën ta çonte topin në kuadrat. Porta e buratisur jashtë. Më pas në kondore ishte Mihail Lepinter, slovaku i mbrojtjes, i cili goditi me kokë, por i vëmendshëm u tregua në këtë çast Andrejev i portës së Levskit, ndërsa ku rezultati kishte ndryshuar në fundin e pjesës së parë ishte Renaldo Cefas, mori një top gjatë nga mbrojtja, e kaloi mbi Lejevin, topi përshkonte drejt vijës fatale, por Christian Dimitrov ndërhyri shumë sakt, duke më pas e larguar nga drejtimi që po shkonte drejt rjetës. Se mundësia artë për Gjamaikani Cefas për gjetur golin e barazimit nuk ja doli do Shkupit, të shpresojmë që në pjesën e dytë të ketë një histori tjetër dhe ku skuadra e shqiptarve të Çajirit të arrit barazoj apo pse jo edhe kthej rezultatin Levskit dhe të kthej fatet e kësaj ndeshje nga ana e vetë dhe të mbyll me fitore këtë përballje të parë, e cila është edhe e rëndësishme për tifozët, duke qenë se ka pasur ngacmime në rrjet javët e fundit, ka edhe një mbështetje të mirë të bullgarëve në stadiumin Todor Proeski të Shkupit, gjithashtu edhe vendasit kanë qenë zëshëm në mbështetje të skuadrës së tyre. Ka përfunduar ndërkohë në Stamboll ndeshja mes Beşiktaşit dhe Tiranës me skuadrën shqiptare që është mundur me rezultatin 3-1, arriti të shkurtoi diferencat Tirana minutën 83 ku shënoi braziliani Kaina, por në të katërt në minutën 7 të pjesës së dytë Beşiktaşi gjeti edhe një gol të tretë, duke i dhënë kështu vetes një epërsi prej dy golash për në përballjen e pas një jave në Tiranë, ndërsa Dukagjini dhe Rijeka ka përfunduar me fitoren e kroatëve 1-0 në Prishtinë. E vetmja skuadër shqiptare ditën e sotme që arriti të ketë një rezultat mirë që Drita, e cila barazoi 0-0 në Çeki me Viktorian e Plzenit, ku portieri i skuadrës ishte ai i cili mori edhe vlerësimet të mira portieri i Dritës për rastet në të cilat arriti ta ruaj rrjetën e paprekur. Pas pak çastesh do të presim edhe nisjen e pjesës së dytë me futbolistët që duken në ekran që ende po kryejnë nxemjet. Të shikojmë në vazhdim cilat do të jenë lëvizjet taktike të trajnerit Qihat Arslan, por më ka bërë përshtypje shumë loja me topa gjatë nga mbrojtja për sulmuesit, që shpeshherë kërkohet shpejtësia e Cefasit e Jamaikanit, por është një lojtar shtatë shkurtër, duke parë që të gjithë futbolistët e mbrojtjes rreshtuar me katër të skuadrës bullgare janë mbi 1.85 kur e luan drita lojën e dytë. Sot java blerim e luan Prishtinë në të vetmin stadium që ka mundësi për të pritur ndeshje ndërkombëtare në Kosovë, është stadiumi i Llapit me Sadi, por Drita do të luaj atë të kthimit në Fadil Vokri të Prishtinës. Tirana me shumë mundësi do të luaj në Air Albania, gjithashtu ditën e njëjtë, ndërsa skuadra e Partizanit do të luaj të martën në stadiumin Air Albania. Kanë zbritur lojtarët e Shkupit në fush bashkë me gjyqtarët e ndeshjes, por nuk po duken fanellat e verdha të bullgarëve të Levskit të Sofjes, të cilët po bën një tjetër vonesë, domethënë kësaj radhe, për të zbritur në fushën e blerë dhe për të nisur diskutimin e pjesës së dytë të lojës.
në Todor Proeski Arena. Fëshëllën edhe njërë tjetër gjyqtari për të bërë thirrje bullgare. Që duhet se futbolli luhet në fush, do më thënë edhe jo, në për dhomash veshjes. Përbaldjes se Shkupi Levski miqë kryesojnë me rezultatin 1-0, golin pjesën e parë ishë nua nga ana e brazilianit Welton. Nuk ka asë një zëvëndësim në të dy skuadrave dhe për herë të parë në këtë pjesë të dytë të topin e luan skuadra Shkupit është Cefas, i cili hap djathtas për te Toshevski. Përpiqet tani me një top gjatë para të gjen Hamidin, i cili ka zbritur ca metra. Pas është edhe braziliani Kevin, ai që mundohet të ushqejë aksionin sulmues të skuadrës së tij, por mundohen me Timovskin tani futbolistët e Shkupit. Nga krahu i djathtë ka pasur një prekje të topit me sa duket për herë të fundit nga vetë Timovski dhe do të kemi rivënje me duar për Levskin e Sofjes, po kronometrohet e para minutë 52. 0-1 është rezultati i deri tani, që më rivënje ansore nga e majta. Shkupi nëse fiton me kë luan, nuk e kam të qarë. Nga njoftimet e fundit që pash, nuk lexova dot kundështar direkt, megjithatë do mundohem pas ndeshjes të informohem se cili kundështar do të jetë përballë në turin tjetër, domethënë cili kundështar i fituesës së dyshës së Shkupi Levski. Artan Iliazi, topi gjatë përpara në një zonë ku ndërhyn me kokë me qetësi Cordoba, më pas e merr braziliani Tsunami ai me numër 6 që munduhet nis një prej shokëve të repartit të sulmit me kokë kapiteni Krajev në mesin e fushës ka pasur një ndërhyrje tani ndaj Albert Dienes dhe për gjyqtarin ka goditje të lirë për Shkupin. Ishte një dy luftim në ajër mes Adrian Krajevit dhe Albert Dienes me senegalezin që ka mbetur i dëmtuar, por nuk ka asnjë problem për të shquar dhe topin e ka Ilijeski i cili jep një pasim djathtas në zonën ku e ullë për një qast Timovski. Munduhet edhe Kueven, braziliani i cili me të majtën nisë edhe njërë të nga jatha Timovski në prekja e fundit ka qene lojtarve të Levski dhe ka një këndore nga e djatha për skuadrën e Shkupit. Të shikojmë këtë mundur parë në pjesë e dytë për formacionin e turkut 53 vjeçar Çihat Arslan. Te këndi shkon Dudu, lojtari i cili do të harkë dhe do të përpiqet të shërë shtatlartet e mbrojtjes që kanë shkuar në ndihmë të sulmit tani. Vjen arkimi i Dudus në qendër që mundohet të zbresë tani me Welton. Ky i fundit pëson ndërhyrjen e Dienes i cili fton lojtarët nga krahu i djathtë të marrin pjesë në aksion dhe të vijojnë këtë sulm të Shkupit. Kueven e lë topin edhe një herë tjetër për Walid Hamidin. Rivënje me duar ndërpritet te kjo zbritje e Shkupit nga bullgarët e Levskit. 0-1 vazhdon rezultati. Shkupi duket aktiv në këto çaste të para të pjesës së dytë. Të shikojmë nëse do të ketë edhe gjykimin e ftohtë dhe mundësinë për të parë për nga porta kundështare. Sa herë ka zbritur Shkupi është shfaqur rrezikshëm, por nuk ka mundur dot të përfitojë maksimalisht. Kundërshtari tani e Levskit me anë të Weltonit, ky mundohet kaloi këdo që i del për para, por është Kevin ai që largon topin e lë për të ky e kalon kundërshtarin e tij, ka një ndërhyrje të gabuar dhe me shumë mundësi do të kemi, jo, ka apo jo karton të verdh, vjen kartoni i verdh për Kylian van der Kap, lojtarin holandez me numër 5, i cili bëhet i ndëshkuar i dytë në këtë ndeshje për skuadrën e Levskit për ndërhyrje të gabuar, ndali Cefasin i cili i iku në shpejtësi e lan vend holandezin. Ky u detyrua të mbante nga krahu për të mos e lënë të dilte përpara. Darko Ilijeski hap topin tani për te Toshevski, i lojtari i Tiranës. Jep një tjetër pasim gjatë përpara, një nga këto pasimet e çuditshme, domethënë që kanë qenë problem për Shkupin pasi kundërshtarët kanë mundësi të ndërpresin pa shumë probleme këto topa me telekomandë që vinë nga shumë metra larg. Goditje e lirë në rrethin e mesit fushës për Krajev.
për të Welton, këy përbashkon basin e ti Ricardinho në qëndër, Ricardinho mundohet edhe njerë tjetë të bashkëpunoj me Weltonin, por janë futbolistë e mbrojtjes që largojnë vetëm për një qas të pasërish e merë Javad dhe Seti për skuadrën e Levskit, por del me shpeci më pas Artan Iliazi, i cili e merë me duar dhe fton nga Mikhail Pinter Richkov, tani është Ilieski. Ky për Toshevski në pak më djathas, pas tjetër i gjati Toshevski të në zonën e Hamidit dhe si që mund të merni me men, dërhyn me kokë, tërgon rezikun dhe fton në aksion Setin. Shtë më dhe në quditshme se si Toshevski duhet i hapë gjithë topat e gjatë këtë forme, pasi është topi humbur dhe mundësi për kundër shtarët për dalin kundër zbritje, tsunami e ka topin. Zbret brazilian mundohet të fitoj metra për para dhe e pason topin me njërin për shokët të skuadrës. Se këthejn me qëtësin brotja dhe njërë tjede të Cordoba, lëtare të Levski. Me në fushës një aksion në me shumë pasime i bulgarve që gjenë të lirë tani Weltonin. Këtit fundit i ndërhyrin i Ilieski dhe mundohet të dalë me antë të Kevenit skuadra. E shkupit ka një ndërhyrjet gabuar në brazilianit me numër 88 dhe kështu totu përkas tarve të shkupit me një goditje të lirë. Nis loja, por gjyqtari thot që duhet fërshëllej ai për para se lojtari e për platforma Supersport e ka drejtën e transmitimit kësaj ndeshje e blerim, kështu që unë aty po e shikoj dhe po e komentoj dhe me thënë me pamjet që ndjek. Në lidhje të drejtë për drejtë, 52 minuta loj, Shkupi është Kristian Toshevski që e ka topin i ndërhynë për një qast të Cordoba mundohet të dalë me antë Weltonit nga e majta e sulit skuadra e Levskit ka një shtytje ndërkohë të Pinterit ndaj Ricardinhos për qyshtarët në ndeshjes gjithka është e regull dhe loja duhet vijoj. Pinter e ka tani zotrim topin, protagonist në disa aksione ku herë ka kapuar dhe herë nuk është vendosur si ç'duhet lojtari slovak. Shikojmë që shpresojmë që vazhdim do të thënë ti kthehet me interesa me kokë që ndërmbrojtësi shtat lart nga një goditje nga këndi. Topi për të Sefas, rotullohet Jamaikani, mundohet fitoj metra për para, i ndërhyn në mirë të një Van der Kaap, ja merë topin dhe mundohet të dalit për para me antë Setit, lëtaret e Levskit, ky e pason më në qëndër topin, i ndërhyn Toshevski që kontribun për mbrojtjen e skuadrës së ti dhe mundohet të një nga e majta me antë Rikovit skuadra e Shkupit i ka mbyllur rapsirat mrapa ekipi bulgarë, ndërsa Shkupit duhet të ketë durim për të provuar të qaj për para dhe të gjej mundësi për të goditur portën e Plamen Andrejevit. Nga djatha, Timovski kombinon aty me Hamidin, edhe njerë tjetër Dudu, di mundohet shkojë drejtë qëndrës tani shumë larkë portës që ndërsumuesi Algerian e largojnë me antë të Cordobës të mbrojësit e skuadrës vendas edhe kemi ansore nga djasa për ekipin e Shkupit. Kam bedhur i dëmtuar ndërko ose të pak të nështë ullur në tokë Kristian Dimitrov dhe me shumë mundësi do të kemi një ndërprerje të lojës për disa qaste për të parë situatën e qëndër mbrojësit. Lën nga lojtarët më të mirë të Levskit, në pjesën e parë në fundin e se arriti të arrua e rjetë në paprekur duke e devijuar në vim fatale një top të cilin e goditi Sefas kaloj portierin dhe po e të përcil të drejtë rjetës, por në qasin e fundit që ndërhyrja vendimtarë që e ruajti e përsin e Levskit e përsi që është në fuqi edhe tani në këtë minutë 54 me lojën përkosisht ndërprerë për probleme fizike të njërit prej futbolistëve të skuadrës bulgare. Sot kanë luajtur edhe të tjera skuadra shqiptare, ishte drita ajo që barazojnë Çeki me Viktoria në Pëllëzit, më pas Tirana u mund 3-1 në Stambol nga Beşiktaşi, ndërsa në Prishtinë Dukagjini u mund 1-0 nga Rijeka. Ramani dhe Trapanovski janë dy lojtarët që do të futen në fushën e blerë, janë zëvëndësime, Trapanovski merë vendin e Hamidit. Trapanovski futën fushën e blerët, gjithashtu edhe e Feradit, të shikojmë
se vendin e kujt ka marr Ferati Trapanovski është në vend të sulmuesit algjerian i cili nuk është se dha shumë në këtë përballje të sotme. Topi për Tetoshevski, më pas munduhet DNA ta ul Hamza Ramani futet në vendin e Timoskit. Munduhet Shkupi, por në qasin e fundit është Jeremy Petris, sa i e largon rezikun. Ramani është prekja e pare, topi nga ana e lutarit, sapo hedhur në fush nga ana e trenerit Aslan, por jashtë delej top dhe du të kemi kështu rivënje me duar për bulgarët, të cilët gjithashtu bën një levizje dy fisht, një ndërhyrje nga soli. Janë ndrimet e parë për skuadrën bulgare. Të shikojmë vendimet e trenerit të tyre Kostov, 60 vjeçarit, i cili reaguar më njëherë pas ndërimeve të Shkupit. 56 minuta loj, Shkupi 0, Levski Sofjes 1, del Shebler, dhe lë vendin një tjetër braziliani që ka një emër të njohur në Brazil, Ronaldo. Ronaldo me numërin 7 aktivizohet në majën e sulmit, ndërsa Rinis Loja me këtë rivënje me duar e largon topin Ramani. Më pas përpiqet me kokë edhe njëherë tjetër njëri nga lojtarët e Shkupit të kontribuojë dhe të gjejë një pasim për Sefasin. Drejt Ronaldos shkon topi i parë, ndërhyn në Pinter, përpiqet edhe njëherë tjetër Sefas. Merë tani Trapanovski, numri 11, i cili përpiqet gjithashtu në majën e sulmit të bëj ndryshimin në lojën e Shkupit. Të shikojmë nëse do t'ja dalë, nëse do t'a ketë mundur, apo jo. Me kokë Pintar ndërhyn përpiqet qitje mire se në galetë digë nësë. Trapanovski e ka topin provon nga distanca e gapuar. Gjuajtje qendrore pa probleme për portierin Andrejev. Ky e lë te qendrembrojtësi Dimitrov topin. Më pas është braziliani Tsunami i cili munduhet të gjejë në shpejtësi Weltonin, ndërhyn me forcë të qatin e parë, ndërhyrje tjetër me kokë e Krajevit në mesin e fushës, por ka rivënje me duar nga Kraju djathtë për Shkupin. Të shikojmë udhëzimet e turkut Arslan dhe për përkthyesit të tjerë që udhëzojnë në të Shkupit në fushën e Blerë, drejtohen për nga futbolistët e përparuar ata që luajnë sulm. Ilieski ka topin. Qendrembrojtësi mundohet tani të gjejë shok të lirë. Ja kthehen sërish Ilieskit topin lojtarit të Shkupit. Mundohet ta japë në qëndër në zonën e Trapanovskit, këti i ka ndërhyrë nga prapa, i ishte Jose Cordoba i që ndërhyrë nda i sulmuesit të sapo aktivizuar për Shkupin dhe ka goditje të lirë për vendasit, po shkojmë drejt një ore loj me rezultatin që vazhdon tjetë 0-1, kryesojnë bulgarët në Todor Proeski Arena, Toshevski për Ilieskin, që ndërmërëci të dyrojë t'japë një top gjatë drejt Sefasit, por me kokë ndërhyn Dimitrov, indimuar dhe nga centimetrat të diferencë për të larguar topin me kokë nga zona e rrezikut. Ričkov mban topin në loj, rëshkete dhe Trapanovski për të munduar të përfitoj nga i pasim, por nuk e do të tamar zotrimin e sferës rrumbullakët pas janë të sakë në rrye lojtarët e Levskit që munduan vetë tani të zbesin në rezikshë me Setin. E merë edhe njërë tjetë Trapanovski, nuk qanë do të apsirat të skuadra bulgare për piqet me Weltonin me djathën. Ka gabuar në goditje krejtësisht për fatin e mirë të Shkupit i cili e mori topin mirë me kokë, e fitoi hapësirën, u përpoq gjuante me djathën, por jashtë shumë larg kuadratit, përfundoi ai top i goditur prej tij dhe do të kemi kështu një rivënje me duar të skuadrës së Shkupit që e humbet më një herë nga kontrolli topin. Megjithatë në mesin e fushës përpiqen edhe një herë lojtarët e formacionit shkupian. Të shikojmë Setin, i cili mundohet të marrë kraun, ndërhyn Ramani,
e merë DNA topin, edhe njërë tjetër Ramani nga djathë dhe aktivë është në surmin e apsirave, edhe Trapanovski. Djene edhe njërë senegalezi i cili e jep në qëndër për te lëtari me mirë i shkupit Ronaldo Cefas. Në qëndër për Kevin i cili e jep për pinte dhe dyruat të qojtë i Ilijeski. Edhe njërë tjetër Kevin i cili me të majtën e ti pason topin për te Dudu. Ky ka pësuar një goditje dhe ka kështu faul për formacionin e shkupit. Kevin e ka topin. Pritet arkimi, jo, është një goditje drejtë në duart e portierit Flamen Andrejev. Nuk ishte një zgjedhje e mirë ajo e brazilianit me numër 8 për gjetur portën, pasi ishte pozicioni prirët, topi më herët e ran tokë dhe mund të shërbente ndoshta më mirë për një nga shokët e skuadrës që po kërkonin një pasim 61 minuta lojë shkupit 0 Levski i Sofjes 1 nga shqiptarët që kanë luajtur sot. Drita ka barazuar 0-0 me viktorin e Plzenit në Çeki. Tirana është mundur 3-1 në Stambol nga Beşiktaşi, ndërsa në Prishtinë Dukagjini është mundur 1-0 nga Rijeka. Kështu që shkupi tani është ekipi i fit të Giro të turit të dytë të Ligës së Konferencës që po luan sot para dy ditësh. Partizani i Tiranës arritit fitonte 1-0 ndaj Atletikut të Deskaldesit, skuadrën nga Andora, ndërsa Struga fitoi në Ohër 1-0 ndaj Malazezëve të Buducnostit. Dimitrove ka topin për skuadrën Mike, hapë lojën djathas në zonën ku e merë në zotrim tani edhe njërë tjetër me Van der Kapin ekipi i Levskit. Me qëtësi e kontrollojnë topin në zona ku nuk kanë shqecime nga lojtarët e shkupit dhe në këtë mënyrë ruajnë e përsin e pjesës e parë, e përsi që e kanë ende në fuqi futbolistët të Bulgarë. Pasim drejt sulmit, por Ronaldo është zënë në pozicion të pa regullt dhe kemi kështu goditit e lirë për shkupin, ndërsa me sa duket ka edhe një tjetër zëvëndësim. Të shikojmë nëse për shkupin apo nëse për Levskin e Sofjes, të paktën ai ishte pozicioni i flamurit të ansor. Po bëhet thirrje ndër nga ana e folësit të stadiumit që nuk duhet ketë thirrje raciste nga publiku, për ndryshe do të ndërpritet loja. Pas këti paralajmërimi, loja do të rinisë me skuadrën e shkupit që ka topin në dispozicion me që të mbrojtësin Darko Ilijeski. Ndërko, nuk e dim, pasi edhe kamera nuk po në ndimon tani me zonën ku është përqëndrua për të parë cili është vendimi i radhës, pasi ka ardhur njoftimi nga folësi i stadiumit, por janë me sa duke dhe përfaqësuesit e klubit që kanë një komunikim më të afërt me gjyqtarin e katërt që diçka po i thot tani kryesorit. E largon topin tani nga krahu i djathtë Jeremy Petris. E merë i Djeski në qëndër të mbrojtjes, e hapë pak më djathas për të Toshevski. Në ky mbështetet e djene, senegalezi mundohet në apsirë të gjejë Trapanovski në dërhyn mbrojtja vendase, por është Ramani i që mban në zotrim për skuadrën e shkupit mjaft mirë Kevin, i cili me fizikët të përndërës ke pasim të Dudus në drejtim të lojtarit Cefas dhe ka këndore nga e majtë e sunit tani për skuadrën e shkupit mundësi në thelësi, por topi u te viua dhe kemi një këndore, shkupi po këmgull tani, vjen harkimin qasin e parë ndërpritet, e merë edhe një herë tjetër topin Dudu, mundohet të hyjë drejt zonës, nuk vjen pasimi, të shikojmë, jo, nuk ka pasur devijim nga ana e lojtarëve të Levskit dhe është vetëm rivënje fundore tani për portierin Flamen Andrejev, është kjo situata, ndërsa vjen
qasi edhe për Sahidin në fushën e blerë. Numri 77 do të aktivizohet në vend të Dudus. Tjetër ndërhyrje nga stoli për skuadrën e Shkupit, Suad Sahidi merr vendin e Dudus, brazilian i cili pati një mundësi të hartë për të gjetur golin e përsisë fillimin e ndeshjes për Shkupin. Nuk ja doli dot, ai topi goditur prej tij përfundoi mbi traun e portës dhe në këtë mënyrë 66 minuta ka zgjatur edhe ndeshja e Dutus me Sahidin që merë minuta lojtari i cili do të përpiqë të japshu një tjetër ritëm pjesës sulmuese të skuadrës së Shkupit. Ndërhyrje me kokë mesin e fushës, por janë sërish futbolistët bulgarë që pasën për nga Welton, ky e prek topin për të fundit herë dhe kemi rivënje me duar është pranë topit Hamza Ramani. Me kokë ndërhyjnë lojtarët e skuadrës e Levskit, më pas Trapanovski mundohet të nisë në shpejtësi Cefasin. Me kokë edhe njërë tjetër Seti, ja Inter. Këj mundohet të nisë një pasim në thelësi krecish gabuar për Cefasin dhe Kardi. Vëni me duar për Jeremy Petrisin, brojësin e djathë francez të skuadrës e Levskit, që do të përpiqet kështu të mbaj për para ekipin e ti. 0-1 në Burende, do t'ju kërkoj atin nga një like, nga një përqim të kjo video për t'i ardhur në ndihmë këtij projekti komunikimi sportiv, ndërsa shpresojmë në vazhdim të kemi minuta më emocionuese për sa i përket futbollit të luajtur. E merr topin Kevin, më pas Toshevski me të zakonshmin top të gjatë, të cilin e largon me kokë Van der Kap. Cefas mundohet kësa radhe, nuk ka shkaktuar goditjet gabuar, nuk e filtron do topin asë djene dhe ka mundësin për të nisur në kundër zbritje skuadra e Levskit që ka fituar kështu edhe një goditje të lirë në mesin e fushës. Mundësi për bulgarët për ta ulur pak ritmin, që gjithsesi nuk është i lartë i Shkupit, por edhe për të fituar sekonda në ruetjet e përsisë që kanë gjetur që në pjesë të parë mundohen nga e majtë atë arkojnë me tsunamin, por në qasin e fundit Ilieski vjen dhe shmangë një pasim të rrezikshëm drejt qendrës së zonës. Ka tani këndore nga e majta për formacionin bulgar me qetësi e marin, me qetësi shumë të madhe e kryerën e kësaj goditje nga këndi. Shikojmë markimin, është i urët në shtyllë e parë, sa rrezikshëm! Por e vëmendshme është treguar mbrojtja e Shkupit e merr edhe një herë tjetër Seti i cili mundohet. Arkimi i tij ndërpritet nga Suad Sahi. Tjetër këndore nga me sërish Javat Setin nga Maroku që do ta kryej Shkupi 0 Levski 1 69 minuta lojë në shtyllën e parë. Kësaj radhe është Toshevski që e largon. Vjen Tagodas edhe Welton, por me duar e zotron tani Artan Iliazi dhe mundohet të nisë në shpejtësi edhe një herë tjetër Cefasin. Me kokë Petris zgjidh gjithçka duke e kthyer drejt duarve të portierit Plamen Andrejev. U përpoq me dinakri se dhe hapësirat me topin për të goditur për nga porta bulgare, por shumë i saktë mbrojtësi francez tani një zbritje ku Levski po përpiqet dhe golin e dytë në pretesh, ku bidot jetë e vëmëndshme, kombinon Welton me Ronaldon, por ndërhyrën qasin e fundit të Pinter, duke e larguar në një farm forme topin, jashtë shkon ajo sfere rumbullakët dhe kemi kështu rivënje ansore për skuadrën e Levskit. 70 minuta loj, 20 të tila trejt fundit të kësaj përballje në cilën Levski po kryeson me rezultatin 1-0, por ku Shkupi duhet të arrisë pak ritmin, duhet të sulmoj edhe më shumë gjysfushën kundështare, pasi i ka mundësit teknike të pak në patjetër jo me të topat e gjatë që po përpiqet gjej golin e barazimit.
por në rast se mundohet domethënë me pasime në thellësi apo me topat poshtë mund ta vënë rrezik mbrojtjen e Levskit pasi ka në dispozicion një lojtar shumë të shpejtë në sulm si Renaldo Cefas, por kanë hyrë me dëshirë dhe Travanovski në sulm apo edhe Ramani nga Edjata që mund të krijojnë në përcjellime në mbrojtjen në kundërshtare. Është ndëshkuar me karton të verdhë edhe francezi Petris për atë ndërhyrje ndaj Cefasit dhe bëhet kështu i ndëshkuar i tretë për skuadrën e Levskit në 70 minuta lojë. Është përpjekur për të kapur topin, por ka shkaktuar lojë të rrezikshme francezi me numër 2, kështu me të drejtë vendimi i gjyqtarit për t'i dhënë një karton të verdhë. Jeremy Arno Petri, ndërsa topin e një ka djene për shkupin, ky luan mbrava me Mihail Pinter edhe njërë tjetër të Idjeski. Djatha se merë Hamza Ramani në zotrim, Toshevski për para në zonën ku nuk gjenë Trapanovski, ndërin i qetë me kokë Kristian Dimitrov për edhe njërë tjetër djene, mjaftë mirë përpiqet të ushej këtë aksion të skuadrës, pasi gjitha mundësit janë, me gjitha të ende nuk po tregohet si që duhet e sakt manovra sulmuse e ekipit të përzjedhur sot nga Qihat Arslan, rivëni me duar, topi për te Cefas, mundohet Gjamaikan i cili është gjithmonë më izoluar, gjithmonë më imbuluar nga futbolistët e skuadrës së Levskit dhe do të kemi kështu një goditje të lirë të shkaktuar pikërisht nga Cefasi dhe topi, totu përkas futbolistët të formacionit të bulgar. Topi për para, ndërhyn me kokë Pinter për një qasë, edhe njërë tjetër është Petri sa i që munduhet të marë kraun, kësa e radhe Trapanovski shkakton një ndërhyjet gabuar dhe du të kemi goditjet lirë në mesin e fushës. Topi për kapitenin Krajv, ky munduhet të marë apsirat të Seti, cili ka një pozicion më qëndror në këtë pjesë të dytë. E ullë mjaftë mirë Cefas, të shikojmë devizin e Gjamaikanit janë të pozicionuar mirë mbrapa lojtarët e mbrojtjes bulgare dhe nuk shkon do të pasimit e Trapanovski që po përpichej dhe po mundohet të nisej në hapsirë me shpeci, por nuk i erdi do të një shërbim nga shokët e ti të skuadrës. Ekipi i Levskit mundohet të ruaj këtë e përsi, topi drejtën duar të Artani Ljazit, i cili e lë për Terichkov, ky fton në Pinterin, ky të Ilijeski më qëndër, ka hapsira që nëmbrojtësi, qon topin të Ramani, i cili deri tani nuk e ka marrë guximin për të krijuar diçka për ekipin e ti, hynë në rëshkitje Ramani, Trapanovski ka marrë një shtytje, kërkojnë ndërhyrje të gabuar lojtarët e Shkupit, ka një rëshkitje tjetër ku të dëmtuar kanë mbetur futbollistët Levskit, lejon lojën e fortë në këtë aksion kryesori dhe zbret në shpejtësi Welton, i cili ka dhe ndihmën e Jose Cordobas. Welton drejt qendrës, Tokazi reagon mirë, Arsan Ilijazi e bllokon topin dhe me duar tani hap në zonën ku e pret Suad Sahiti. Ky e lë edhe njërë tjetër për te Ramani, Ramani e kthen në Toshevskit, nuk po gjen dot hapësirat nga krau i djathtë, lojtarët e Shkupit në zona qendrore janë disi më të saktë, ndërsa në zotrim Artan Ilijazi ka topin, portieri dhe kapiteni i skuadrës, i cili me këmbë luan për në zonën e Ramanit. Ramani dhe njërë tjetër të Toshevski, portiri u bën thirrje që dalin për parat, mundohen me pasime të gjenë shok të cilët luan më afër portës kundërshtare, pasi e i zotrim topi aty në mbrojtjet vetë të Shkupit nuk bën edhe një lloj pune deri tani. Topi për te Richkov, i cili ndron kraj, lë tani te Ramani, djatha se Ramani kërkojmë lëvizjen e Sahit, pas një tjetër Ramani nguron të japë topin qasin e pare. Sahiti munduhet nga krahët, ka tre kundërshtar afër, e pason topin të Ilijeski, ky munduhet me një pasim të gjatë drejt të qendrës së zonës, por e largon në mbrojtja bulgare. Sahiti edhe njërë tjetër për Ramani nga djatha, e merë mirë me prekjen e parë, fton në Trapanovskin me shpeci, të shikojmë këtë mundësi nga djatha për skuadrën e Shkupit, vjen arkimin e qendër me kokë rrezikshëm, e largon topin Dimitrov, me gjatë merë edhe njërë tjetër Pintar, i cili provon nga distanca
Topi i blokohet nga Jeremy Petri, i cili e detyron lojtarin me numër 22 më pas e Richkov të Shkupit ta nxjerrë topin jashtë vijave kufizuese. Dhe kemi rivënje me duar për Levskin, mundësi në zbrit për Shkupin pa shfrytzuar siç duhet, qyse si një rast i rrezikshëm pasi arkimi i ardhur nga djatha me anë të Trabanovskit ishte një pasim fort i mirë, rrezikshëm tani, por nuk e mbrin dot topin Welton. E largon Ramani nga zona e rrezikut i pavëmendshëm çastin e parë. Ancori i mesit fushës, por kemi tani një rivënje me duar për ekipin bullgar. Që po kryeson 0-1, ka arritur të shënojë një gol me anë të Weltonit në pjesë të parë, gol që mbetet në fuqi që po vendos fatet e kësaj përballje në Todor Proeski të Shkupit. Tani ka mundësi Sefas, është larg portës nga e djatha për përpiqet të hyjë drejt qendrës. Trabanovskin, ky nuk është i vendosur siç duhet, por megjithatë ka ende në zotrim. Tërhiqet nga e majta e sulmit. Zbritje e rrezikshme, Sefas e zotroi topin e dhapret e Trabanovskit. Ky i punuar siç duhet në ratin e parë. Mpas në dytin u mundua të pason të sërish drejt qëndrës. Devijim këndore nga e majta. E merë për si për vetë Trabanovski. Harim shtyllë në parë. E largon topin seti dhe do të kemi sërish një këndore për Shkupin në të njëjtin pozicion. Është Trabanovski ai që do të harkoj. Nise sulmuesi. Pasimi gjatë tani nuk Amani me një goditje në akrobaci, por pa e quar do të drejt të kuadratit të portës kundërshtare. Sefas munduhet dal nga djatha, vjen pasimi, edhe njërë tjetër sërish rrezikshëm për Ilieski në qendër. E merr Sahiti vetëm për një çast, munduhet edhe Djene, edhe Kevend tani që futet. Ja marrin topin sak lojtarët e Levskit që e spastrojnë zonën, largojnë rrezikun. E merr në zotrim me anë të Ramanit tani formacioni i Shkup. Pinter e ka i topin, edhe njëherë më në qendër për Ilieskin. E hapë djathas në zonën ku e sulmon hapësirën Ramani. Shikojmë zbritjen e ansorit. Ky e lë topin për te Saidi që është edhe më thellësi nga djatha. Shmang një kundërshtar, nuk i del te i dyti. Ramani sërish për Saidin. Shikojmë pasimin që do të shkojë drejt qendrës. I gabuar, nuk ka pasur devijim dhe kemi vetëm kundërshtar për skuadrën e Levskit të Sofjes që kështu do të aktivizojë numrin 88 të Petkov. Në vënd të Weltonit. Marin Petkov është lojtari që du të marri në fushën e blerë të vendin e Weltonit. Fadiga do të aktivizohet në vënd të setit. Fadiga me lojtari tjetër që du të marrë hapsira në këto minuta të mbetura, 79 të tillat luajtura deri tani me Shkupin që përmundet 1-0 në Todor Proeski, goli Levskit i shënuar pikërisht nga braziliani Weldon që tashmë i ka bërë vend në fushën e blerë Marin Petkovit. Hasimi Fadiaga është lojtari që merr vendin e Javat Setit. Topi në qëndër, me kohë këndërhyni Ilieski të shikojmë nëse Shkupi në këto 12 minutat mbetur atë kohës regull do të ketë mundësit gjej golin e barazimit. Saiti apë topin për të braziliani Kevend, i cili ka ndoshta edhe rënje në formën e tij fizike, duke qenë se po e prek topin gjithmonë më rrallë në qaset e fundit, ose ndoshta është merite lojtarve të Levskit që ja kanë blokuar hapësirat brazilianit teknik fiton, ndërkohë se fas një goditje dobit. A e që do të arkoj, do tjetë Richkov, të sikojmë. Vjen arkimi, e largon Petri. Ajer është topi e ullë për një qasë Trabanovski. Nuk ka goditje të lirë për skuadrën shkupiane, ndërsa mundohet të sulmoj hapësirën Fadiga. Nuk pason do të për shokë ti në sulmë, ndërsa ka një top të këthyre miqve, por me koka i top shkon drejt e në duart e i që po e mbështesin skuadrën e tyre, po u japin zemër lojtarëve në këto 10 minutat fundit kohës regull dhe shikojnë me reagimin e
protagonistëve të fushës së Blerët, që me këmbët e tyre do të kenë mundësinë dhe e kanë mundësinë për të gjetur parazimin në këtë mbrëmje të sotme. Në qendër sfera e Mbullakut tani është Djatha me Petrisin që e merr topin. Tani përpiqet Shandarov me numër 20, fton kapitenin Krajev i cili me del jashtë kufizuese lojtari me numër 88, do të kemi rivënje me duar tani për ekipin e Shkupit. Ali Adem me numër 8 është lojtari i radhës që do të futet në fushën e Blerët. Do të dalë tani Kevin. Ndërsa edhe Vosha do të aktivizohet në fushën e Blerët tani për ekipin e Shkupit. Dele dhe Ilieski me fushën që do të marë mundësi në këto minuta të fundit. Ilieski mund përdore ndoshta me shtatë lartësinë e tij në dy goditjet lirë, megjithatë trajneri i Shkupit i di më mirë këto punë patjetër dhe nuk duhet gjykuar. Shpresoj që të ketë ai të drejtë dhe Shkupi të gjejë një gol për për të munduar që ta mbyll me buqeqe të pak në këtë mbrëmje, ku në vetë Asfatin nuk e ka pasur me vete në rastet që ju paraqiten, por gabuan edhe në një mundësi ku psuan golin e vetëm të kundërshtarëve dhe tani duke qenë pikërisht pavendosur mirë, pak fati, por edhe mungesa e vëmendjes bën që në Shkup sot të kryesoj ekipi bulgar Arpi Vosha me numër 7 është lojtari i cili ka marrë vendin e Darko Ilieskit dhe do të përpiqet tani të ndihmoj skuadrën e tij në këto minuta të fundit për të gjetur një gol të parazimit. Nuk largohet do të topi siç duhet nga formacioni i Shkupit. Bide do të kemi një tjetër rivënje me duar me Tsunamin që e ka topin. E hapë luaj në zonën e Jose Cordobas, ky bashkëpunon aty me Fadigan. E tani në qendër edhe njërë tjetër Kristian Dimitrov. Me kokë ka ndërhyrë Toshevski, mundohet të qojë topin nga krau i majt aty ku e merë tani Ali Adem në qendër. Prekja e pare topit e ti është marrë nga kundërshtarët, por vazhdon në sulmin e Shkupit me Ravanovskin. Të shikojmë tjetër prekja e topit nga Adem, edhe njërë tjetër nga e majta përpiqet Richkov, mundohet Shkupi me forcat që ka në dispozicion. Vosha e merë kraun, topi është prekur nga lojtare dhe Levski dhe kemi këndurën nga e majta për formacionin e Shkupit. Te topi shkon Travanovski, edhe njërë tjetër lojtare dhe mbrojtis po shkon në ndim të shokve të tyre të sumit për të përfituar nga ky harkim që do të vi nga Travanovski. Shikojmë arkimin edhe njërë tjetër në shtyllën e parë, e largon Fadiga tjetër këndore me këto arkimet shtyllë parë, do me thënë ku kundështari po e ka gjitha Shkupi do një plan B dhe një alternativ tjetër për të shfrytzuar këto goditje e standarte. Arkimi Travanovskit është më i fort, tani drejtën e portierit Plamen Andrejev i cili del e zotron me saksi topin. Adem Ali me numri 8 është lojtari tjetër që aktivizohet dhe merr vendin e brazilianit Kevin, një zëpsim të cilin e tha më herët, por tani e njofton edhe grafim të fundit të formacionit të Shkupit. 0-1 vazhdon rezultati i se kryeson Levski, por ka një lojtari cili ka psuar një goditje në dorë, është Kristian Toshevski. Doja duhet vazhdoj me një rivënje me duar për ekipin e Levski dhe po shkojmë drejt 5 minutave të fundit të kohës së rregullt. Vazhdon të kryesoj ekipi bulgar, ndërsa ka me sa duket një lojtar të shtrirë në tokë. Nuk e di ma do të kemi do një në të shkim pasi ka pasur edhe një përplasje në të vendit ngjarjes së tjetër as kronike domethënë për asgjë për të shënuar. Loja vazhdon me topin që shkon drejt në duart e Artan Iliazit, portierit të Shkupit. Ky hap lojën në majtas për Teriçkov. Teriçkov mundohet të marr hapësirën në krah, kërkon Voshën i cili është aktiv në këto peket topit, mundohet me lëvizje teknike numër 7 marr hapësirën, nuk e pason kohë topin siç duhet.
Adem ndërhynë, merë edhe njërë tjetër Ričkov topin. Pinter, topit e Aman, numër 21 ka afër aty Sahitin, ndërsa është edhe Trabanovski që mundohet, edhe 5 minuta në përfundimin e krejt ndeshjes, Shkupi 0, Levski 1. Toshevski topin e lë për të Pinter. Nuk jep si çdua topin në Slovaku, ndërsa tani shkakton e buar edhe ndëshkohet edhe me karton të verdh nga gjyqtari i ndeshjes. Dy gabime në pak sekonda nga Pinter dhe ndëshkohet me të verdh tani nga kryesori Fuchsmann. Po shkojmë drejt fundit kohës rregullt, ndërsa topin e kanë pothuajse në vijën e mesit të fushës futbolistët e Levskit, të cilët e marrin me qetësi Petris, e kthen te Dimitrov, që ndërmbrojtësi autoritar me një kontroll të mirë topit që mundohet ta çojë te Fadiaga. Për i ndërhyjën aty Ričkov, shkon topi në vi, e merë më pas Ali Adem, që luan shkurt me vërën. Voqa rrotullua dhe një lojtar me vetit mija teknike, po duhet gjeje dhe shok të skuadrës, do më thënë për ta pasuar topin, pasi për ndryshe nuk shkohet drejt të portës kundështare. Rivëni me duar, Adem e ka topin. Munduat të dalë për para, të njësë dhe njërë tjetër aty, të zakonshmin Sefas, por kësa radhe është Sërç Petri, se i që ndërhyn duke ja marë topin dhe ka një rivëni ansore për skuadrën e Levskit. Shkupi 0, Levski 1 është ky rezultati i kësaj përballjeje, ndërsa po kronometrohet 30 minutë nga fundi i ndeshjes. Shikojmë edhe sa shtesa do t'japin gjyqtarët e kësaj përballjeje, ku po kryeson ekipin e Shkupit. Ramania ka topin nga djatha. E merr Sahit. Ky ka shqetësimin e Petkovit, por Sahiti ja del të shmangë dhe tsunamin, më shkon drejt qendrës, nis në një pasim Ramanin, i cili ka shoqëruar aksionin dhe mundohet tani me Trabanovski, Shkupi nga djatha, edhe një herë topi te Ramani, sërish në qendër për Sahitin. Shikojmë as topi dhe as futbolisti dhe mundohen të nisin vetë nga e majta tani me anë të kapitenit Krajev, lojtarët e Levskit, ndërsa ka shkaktuar një ndërhyrje krejtësisht të gabuar Hamza Ramani, i cili merr edhe ai kartonin e verdhë në fundin e kësaj përballjeje. Ndërhyrje drejt në këmbët e kundërshtarit, ajo numrit 21 të Shkupit, kështu që i tretë vendimi i kryesorit Furman për t'i dhënë karton të verdhë edhe numrit 21 të aktivizuar në pjesën e dytë për t'i dhënë freski krave të formacionit të Shkupit, por ende pa rezultat ndërimet e trajnerit Sihat Arslan. Tsunami dhe topi. Për para në një zonë ku e ka prekur me kokë Ramani, një levizje gabuare me sushorit, pasi topi po shkonte jashtë, me gjatë e je prekur me kokë, dhe tani ka këndore dhe tjera sekonda në favor të skuadrës e Levskit për ta vonuar lojën. Petkov ka topin. Shikojmë këtë harkim nga e majta në qëndër me kokë, ndërhyn në djene, nuk po e ka qartësinë e nevojshme Shkupi për të gjetur golin e barazimit, të ndihmuar nga e përsia, futbolistët e Levskit janë më të qetë, mundohen të mbajnë topin në kontrol, ndërsa tani e ka shkuar t'ja marrë një lojtari i cili shka këtë ndërhyrje gabuar, nuk po lëshonte nga kontrolli. 6 minuta shtesë ka dhënë gjyqtari i katërt, në qendër ka topin Adem, lë më pas te Ramani, Ramani te Toshevski. Ndërsa Pinter pak më majtas, Slovaku ja jep Ričkovit në fundore tani edhe Trapanovski, shikojmë lëvizjen e Voshës mjaft mirë. Vosha, ja lë edhe njërë tjetër Ričkovit, nuk vjen pasimi, luaj futbolistët nga krahu i majit i Sulmit, ka dënje ansore. Ričkov, topi duhet shkoj drejt qëndrës, drejt sulmuazve, e merë Albert Djene, provon portën nga distanca,
Edhe një herë tjetër munduhet ta rifitoja atë top që u rikthye shumë i shpesh te Petkov tani që shkon nga krau i majt. Ky fton Fadigan i cili munduhet të çaj gjithashtu për para ka shqecimin e DNS të kalon për një qast, për mjaft mirë se Negalezi ja merë nga kontroli. Ramani ja këthen edhe njërë tjetës dë DNS. Ky e largon, por pa mundu do që i shok të skua adres dhe ka kështu një rivëni me duar nga krau i majt i sunit për skuadrën e Levskit. Por luet e dyta minut shtesë, gjasht të tila janë dhenë në përfundimin e krejt të takimit, Bulgarët po fitojnë në stadiumin Todor Proeshkin të Shkup me rezultati 1-0, gol i shënuar që në pjesë par nga ana e brazilianit Welton. Në qëndër përpiqet Petkov ka një tjetër demi të Ramanit sërish këndore nga e majta për ekipin e Levskit. Është rish Petkov pranë flamurit këndit. Vjen harkimi i ti, i fort në qëndër me kokë. Dhe vjo topi nga Dimitrov me qëtësi. Artani Ljazi e zotron dhe më pas munduhet dhe njësë për para Trabanovskin. Adem ullë në mesin e fushës. Lëvizje e mire lojtarit me numër 8, por gabimi është përpiqet ty sërish në driblimet. Që diqme si nuk e pasoj topin në botë, do me thënë. Edhe e humbet tani nga kontroli dhe e merë Andrian Krajev, kapiteni i skuadrës Levskit ndërhyn në rëshkitje. Por Rivan Jansor e shkon sërish për ekipin Bulgar që po lejon të kaloj me qëtësi dhe kjo minutë 3 shtes, do t'jene dhe 3 të tjera për të luetur në përfundimin e krejt ndeshjes. Rezultati shënon Shkupi 0, Levski i Sofjes 1. Pasim me duar në zonën e Shkupit e largon mbrojta vendas e nga jo zonë e rifiton së anë të kapitenit të Krajevi cili me saksi njësë e djatëmi i devijuar a i top kemi këndore nga edhe njërë tjetër për skuadrën e pa mundu për Shkupin për dalë nga gjusë fusha e vetë, ka me sa duket edhe kufizime fizike ekipi i Qihat Arslanit që nuk e lehen të ketë freskine në që për dalë për para me pak pasime edhe për të vënë rezikshëm në stullën. Vjen harkimi, i ullët shtyllë në parë dhe ka gjithu golin e dytë skuadra e Levskit, është Fadiga i që shënon edhe të dytin golin, dërsa portieri Ljazi shkon edhe përplasët tani me lojtarët kundështarë, ka përplasi, Ljazi është i rrethuar nga të gjithë futbolistët e Levskit, në qasin e festimit të golit portieri Ljazi mësa duket është i rrituar me festen që i kanë bërë lojtarët miq, ishte Kristian Dimitrov, dhe ka reaguar keq tani portieri dhe kapiteni skuadrës së Shkupit, por rezultati është ky Shkupi 0, Levski 2, autori golit është Fadiga i cili gjendet i lirë në qëndër të zonës pasi devijimit të topit nga ana e vetë Dimitrovit dhe ka kështu gol për skuadrën. Për skuadrën e Levskit, Shkupi 0, Levskit 2, është ky rezultati i tanishëm kur kanë mbetur edhe 2 minuta për të luetur nga shtesat e dhëna nga gjyqtarët e ndeshjes, ndërsa ndëshkohet me dverë dhe Artani Ljazi, portieri i skuadrës vendese. Me këtë fitore është fushë 2-0, Levski tani do të ketë më të qetë të pakët nga pikpamja e moralit në ndeshjen e këthimit, ndërse Shkupi mundohet të sulmoj nga e majta ndërhyn Petris në qasin e pare merë topin Trabanovski, por nuk ja del do të kaloj mes 2 mbrojtës e kundështarë, tani ka shkaktua një ndërhyrje të gabuar, ka tension në fushë, tension të panevojshëm dhe do të ketë me sa duket karton të verdhë edhe për sulmuesin me numër 11 që shkoi drejt në këmbët e kundërshtarit.
arit pa u interesuar fare për topin. 6 minutë dhe fundit shtesë po luhet, besoj se gjyqtari do të lejë edhe një apo dy të tilla të tjera, duke qenë se u shënua goli, pati festim dhe u ndëshkuan disa lojtarë me karton të verdhë në çastet që vijuan. Mendoj që do të ketë edhe një shtesë mbi shtesën, por që besoj nuk do të jetë vendimtare për fatet e ndeshjes, pasi Levski po kryeson me rezultatin 2-0 dhe po shkon i sigurt drejt fitores arritur deri tani. Përsëritet të rasti i asaj ndërhyrje të gabuar përplasjet mes lojtarëve dhe loja që duhet rinis tani me topin në zotrim që e ka Plamen Andrejev, portieri i skuadrës Levskit. 2-0 kryesojnë në Bulgarët në Shkup, ki me viktorin e Pëlzinit, Tiranën që u mund 3-1 në Stambol nga Beşiktaşi dhe Dukaçinin që u mund 1-0 nga Rijeka në Prishtinë. Goditje lirë për Shkupin. E në 7 minutë po përfundon, po nisë 98, shikojmë nëse do të ketë edhe një tjetër shtesë të lënë nga gjyqtari Fuchs mandrin e përfundimit e kret takimit. Ka mundësinë për të shënuar ndoshta një gol skuadra e Shkupit, pasi pranë topit është Ali i cili jep një harkim drejt qendrës e largon vetëm për një çast mbrojtja bullgare. Ul Travanovski, ndërsa vjen në fëshëllime e trefisht e gjyqtarit David Fuchsman, i cili jep fundin kësaj ndeshje ku Shkupi mundet 2-0. Todor Proeski nga Levski i Sofjes, dhe unë ju falenderoj për vëmendjen e deri tanishme. Ju takim në ndeshjet e tjera që do të transmetohen me lidhje të drejtë për drejtë. Ju uroj shëndet dhe natën e mirë.